Ci do pace!
Olha, Luke!
Please, this is the best I've ever done!
Futu të një rosh edhi, futu! Ke edhi mrapa vetë! Jo, po pa, më dhe muri! Endi, pa të këtarë, po se të shokë e në futë! Sene! Utrake, utrake! Në gjimë, në gjimë! Pa të! Në më të përë! Pa të e kërta, të e kërta, pa të! Pa të qëndronë, së Po tërë, të më të parë. E, që po këtu, ha? Ma në kërë, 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 në Shkoj për të topë, më zë fut për e kore. O turi! O tu! Erzër! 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 Miki! Bravo! Jona! Merë kisto! Kute, kute! Hajde, hajde! Hey!
Bravo! Dai, dai, dai! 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 Dai, dai, Go!
Будет! Поставься, поставь! Читу дам тебе, читу дам тебе! Руя, право дух! Давай, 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 скачем! Ай, если я раз, бей! Отыли за, да меня не отыли! Ne yaptı ortalık?
Io ti aiuti, potete stare, potete stare, potete stare, bravo, una sotto, e svet, vazhdo, vazhdo, c'hai, bravo, ciao, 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 Bravo, ciao! Io prima ti metto il telefono! Una donna, tu mi trovi, sei con me! Ehi, ehi! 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 Ehi, Ule! Boš, eti, eti! Ule! Čoti! Bravo! Bravo! Rijete ga! Šupu, vriki moj kaj! Rijedo! Rijedo! Ore, kaj ti se! Ile, čajte! Bravo, čo, bravo! Vedo! I ko imo su džir, se ne vedo! Vidali, bravo! Vidali! Italiano! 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 Thank you.
Shut up!
Kristi! Abram, ude! Efretom, tur futu! Hapu Gjen, Gjoja! Bravo, me e Bicu! Hapu Gjuri! Qa më fuck? Ah, mirë, po, bravo, Kris, bravo, tur! Hajde, bravo, Edi, shiftopin e do! Shumë mirë, Edi, shumë, hike leja, shumë tjeri! Jo, Edi! Fort,
Uja! I trendi! I trendi a tu! Pomar travi! A tu! Bravo! Pilone! Maluki! Maluki a subnei! E come? Soldi! Bravo! Puto che sbrava Savio! Bene, Soldi! Fatti, fatti! Papà! Pronto! Entro! Puoi dire! Ok, chiudi! Cuidado, eh? Emea! Cristi! Otur, më nga qëndro, më nga mrenë, otur! Te shtatë njeta! Shkoj tur të një! Ka një qitë, ka një mrenë, po qëndi danë! Qëndi danë, një ty! Bravo, Dani! Din! Joene, ciao! Bravo, Den! Unia! Bravo, ciao, din tretele! Iku tret! Ruje vetër! Ciao, bravo! Mos brava! Eto, ciao, din! Luje, mos e bëj! Ne, kome, ne vendos kesh të anë! Panuki, ose vendosë shumë se nuk shë fushën, dryshe, ke shapësirë, që është dhe, Paro! Paro! Go! Mos u ndaj! Shkoj e do turi ku jetë! Edhe pak më afër gjojnë! Gjojnë të katra! Shko Kristi! Vyllë e të qërë! O turi! Shta të vjetë atur! Tini para! Afrojë, tini para! Mos u ndaj! Artur! Gjojnë! Gjitë, ojnë erë! Bravo, Kristo! Pa falë! E pjotë të danë! Ojnë erë! Olvar, Mati! Bravo! Dime një!
Yeah!
Thank you.
Bravo! Bravo, Pisi! All right, tonight,
Come on.
Go!
vai de novo, tem que até de ti. Entre! Thank you.
Yeah, bravo. Yeah, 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 ye
Где Тобин? Где?